Ylli mbi Kosovë. Në një vend të bukur me male të gjelbra dhe fusha me lule, ndodhe një tokë e vogël e quajtur Kosovë. Aty këndonin zogjt çdo mëngjes dhe fëmijët qeshnin në çdo oborr. Në një shtëpi pranë një kodre jetonte një vajzë e vogël. Çdo mbrëmje ajo shikonte qiellin nga dritarja e saj. Sa shumë yje, thoshte ajo. Por vajza vuri re diçka. Qielli dukej sikur kishte një vend bosh, si të mungonte një yll i rëndësishëm. Ajo shkoi te gjyshja. Gjyshe, pse qielli ynë duket sikur pret diçka? Gjyshja buzëqeshi but, sepse toka jon pret yllin e saj. Në çdo vend, tha gjyshja, ka një yll që lind kur njerëzit e duan njëri tjetrin dhe qëndrojnë bashkë. Vajza e dëgjoi me sytë plot dritë. Atë natë, para se të flente, ajo përshpëriti. Unë do ta pres yllin ton, dhe mbylli sytë. Papritur, mbi malet e Kosovës u shfaq një dritë e artë. Ishte më e ngrohtë se çdo yll tjetër. Vajza vrapoi jashtë. Gjyshja doli ngadalë dhe sytë ju mbushën me lot gëzimi. Erdhi, tha ajo. Të nesërmën, dielli dukej më i artë se zakonisht. Njerëzit përqafoheshin, fëmijët valvitnin flamuj blu me yje të artë. Çfarë po festojmë? Pyeti vajza. Babai e mori për dorë. Sot vendi ynë po qëndron në këmbët e veta. Sot lindi shteti ynë, Kosova, tha ai me buzëqeshje. Vajza ngriti sytë nga qielli. Ylli i artë ndriçonte mbi ta. Do të thot, tani kemi yllin ton? Pyeti ajo. Po, tha babai, dhe ai do të na kujtoj gjithmonë se kjo është shtëpia jon. Që nga ajo ditë, ylli nuk u zhduk më. Ai ndriçonte në dimër, në pranverë, në verë dhe në vjesht. Gjyshja i tha, ylli jeton edhe në zemrat tona. Sa herë jemi mirë, ndihmojmë dhe mësojmë, ai ndriçon më fort. Çdo 17 shkurt, vajza shikonte qiellin dhe përshpëriste. Faleminderit Kosovë, ti je shtëpia ime. Dhe ylli i artë shkëlqente çdo ditë e më shumë.